Ish presidenti Amerikan Barack Obama pozon bashkë me familjen me rastin e ditës së falenderimeve, e cila u festua në fund të nëntorit, por është vajza e familjes ajo që vjedh skenën. Fotografia u publikua nga e shoqja e cila uroi të gjithë ndjekësit në rrjetet sociale. Në fotografi shihet Barack dhe Michelle Obama bashkë me dy vajzat, Malia dhe Sasha, ku shihen të busqeshur. Brenda një kohë të shkurtër, fotografia arriti mbi 6 milion pëlqime, ndonë se fotografia është shkrepur në muajin maj me rastin e diplomimit të Sasha Obama. Vëmendjen e mori Sasha për shkak të pamjes së saj, duke u cilësuar si një femër shumë e hijshme dhe me një fustan elegant me një t-çar të madhe. Sasha, e cila tashmë është 18 vjeç, apo ka nisur studimet në Universitetin e Michigan dhe duket një femër shumë tërheqëse.